Rëmuj, britma sjellje brutale mes deputetve, tërheqjes varë nga ana e sigurimit të kuvendit. Kështu ishte atmosfera në kuvend para 7 viteve, por përgjegjësi për këtë kaos nuk dha askush nga deputetët e as nga institucionet e vendit. Për këtë gjykata evropiane e të drejtave të njeriut në Strasburg vendosi në favor të gazetarve, duke konstatuar se është shkelur liria e gazetarve. Sigurimi i kuvendit u fut në sal me forcë, i largui deputetët e opozitës, ndërsa u larguan edhe disa gazetar nga galeria. Kjo ditë u quajt si e hëna e zezë për demokraci në Maqedoni. Njëri prej gazetarëve të dëbuar ishte edhe Naser Selmani, a e thot se askush nuk është dënuar për këtë gjë. As kuvendi Maqedonis, as qeveria, as gjukatat nuk kanë bërë deri tani as gjë që këto incidente, ky incident që ndodhi, që ishte absurd i dëbimit të gazetarëve nga mbledhja e kuvendit, të mos përsëriten. Nuk është dënuar askush. Nuk janë miratuar thosh rregullat të reja të shkruara në kuvend, se në çfarë rastesh sigurimi i kuvendit mund t'i dëbëj gazetarët, edhe pse rregulloria e kuvendit e definon këtë çështje. Ajo që mua më shqetëson është se sulmet, friksimet, kërcënimet kundër gazetarëve vazhdojnë dhe fatkeqësisht shoqata gazetarë dhe shoqata e gazetarëve në një mënyrë janë heshtur. Igor Janushev nga VMRO DPMNE e gjuajti topin tek qeveria aktuale, duke thënë se janë ata fajtorë se nuk kanë hapur asnjë procedurë kundër personave që kanë iniciuar incidentin në kuvend. Секој кој се огрешил пред законите, дека треба да одговара и треба да се престане со политиканството и со користењето на таа празна реторика само во јавноста. Три години се на власт, доколку се што сметаа дека е криминал требаше да поведат постапки. Меѓутоа не го прават тоа. Нга ЛСДМ-ја тон се кјо дат ка вулосур дитен më të erët në historinë e demokracisë në Maqedoni. 24 декември е еден од најценните датуми во нашата демократија. На 24 декември 2012 година, ВМРО-ДПМНЕ, раководена од Никола Гревски, насилно ги избрка прво новинарите, од собраниска патрулија, а потоа на насилнички и подмолен начин ги изслови пратениците од тогашната опозиција. Gjykata e Strasburgut ka refuzuar arsyetimin se gazetarët kanë mundur të ndjekin në mënyrë efikase dëbimin e deputetve që është zbatuar në ato momente, diçka që ka qenë me rëndësi legjitime publike. Shteti ka paguar dëmshpërblimin e gazetarëve që parashtruan padi në Strasburg. Para se të parashtrohet padia në Strasburg, gazetarët u ankuan edhe në gjykatën kushtetuese në vend, e cila refuzoi kërkesën e tyre.